Kanë mbetur dhe 2 muaj që qeveria Kurti të përmbush 2 vjetorin e saj, por gjatë kësaj periudhe, qeveria e drejtuar nga Albin Kurti nuk i solli asnjëjë të re Kosovës. Përveç kësaj, kryeministri Kurti më 20 janar duke renditur punën që qeveria e tij ka bërë gjatë vitit 2022, tha se ka qenë viti hapave historik për agjendën tonë integruese dhe i konfirmimit të aleancave dhe orientimeve tona diplomatike. Por ndryshe e vlerësoni kryediplomati i Kosovës. Ai kritikoi jashtë për leadershipin aktual duke thënë se politika e jashtme është një dështim i plot. Sipas Enver Hoxhaj nuk ka asnjëjë të re, asnjë antarësim, asnjë rezultat në raport me Bashkimin Evropian dhe degradim në dialog me Serbinë. Të gjitha këto për një arsye mungese dijes. Politika e jashtme është në një zhumë të thellë dëmëror, deklaroi Hoxhaj. Ish kryediplomati tha se duhet strategji e re dhe plane konkrete veprimi në luftën diplomatike kundër Serbisë. Dhe jo dorëzim apo një nështrim ndaj saj. Duhet të bëhet një fushatë e kundërt ku pas një analize të plotë duhen veprime konkrete. Duhet të hartohet një strategji e re në luftën e egër diplomatike të Serbisë kundër pavarësisë dhe sovranitetit të Kosovës tek Hoxhaj.